Une mund të jem kurva më e madhe, une nuk mundet një mashkull me ngre dorë ndaj një femnës. Më kanë pru në atë pikë që une më në fund ta kryj edhe vetëvrasjen, se nuk Jo. jam as e para as e fundit. Të lutem, nuk mund të shkosh deri në këtë pikë. Kërkoj drejtësi, jo dashuri, kërkoj drejtësi. Mirë po, gruaja vet e ka pru deri këtë pikë me shpifjet e veta. Pse ja pranoje këto mesazhe dashurie? Unë ja pranova ati këto mesazhe, këto sende, vetëm të vu drejtoj njerëzive se une nuk jam fajtore, ai vinte unë. Edhe gruaja vet ka qenë pi ditën e parë e vetëdijshme, deri këtu ka qenë krejt e vetëdijshme, në fund ajo është hakmer ke unë. Gruas ishit tem do t'i kisha thonë, faleminderit deri këtë pikë që e prunë burrin tënd, se mu si Minka ndoshta ma ke ul karakterin ose moralin, ama kurora jeme nuk bin tokë, se unë jetën e kom përpara, po ti ja ke mbyll derën nonës Ertanit, jo.